Inna alhamdulillah, me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit mëshiruesit, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme është fjala e Zotit që quhet Kur'an. Udhëzimi më i mirë për mbar njerëzimin është udhëzimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi alayhi salatu wassalam, që quhet përndryshe suneti, tradita e profetit sallallahu alaihi wasallam. Punët më të këqija janë sajesat në fenë e Zotit, shtesat në adhurime, e pa dyshim që këto quhen bidate, e bidatet janë humbje, dhe humbjet e qënë njëri jun në zjarin e gjenemit. Zotit i lutën për vete, Zotit i lutën për ju, Allahut i lutën për besimtarët dhe për besimtarët, që Allahut në e bëj haram zjarin e gjenemit. Vlezër besimtarë dhe motra besimtare, ndo njëherë njëri ju ledzon ose njët me një informacion të ki cili njëri ju mbetit i shokuar dhe me njëherë mendon se cila është zgjidhja islame për një informacion, për një problematik, për një situatë dhe për një rrethant caktuar. E duke qenë se lajmi që ka bërë më shumë jehon ditët që kaluan ishte një lajm i cili flet mbi se çfarë mund të ndodhë me popullsinë e këtij vendi mbas 50 vitesh apo 80 vitesh sipas disa studimeve. Dhe kam menduar me veten time se çfarë mund të jetë zgjidhja dhe ku është problemi. Në më të shumtën e rasteve problemi kanalizohet tek ekonomia. Mirë po, ne gjejmë vende sot në botë të cilat janë shumë më të varfra se sa vendi ynë dhe nuk përfshiheshin fare në rreziqet ose në fillimin e kësaj liste e cila tregonte kanosje të habitshme. Shqipëria ishte e para, pas Shqipërisë vinte Serbia, pastaj vinte Moldavia, pastaj vinin vendet e tjera të botës. Ndërkohë që ne e dim shumë mirë se ka vende në botë që janë shumë më të varfra dhe popullësia dhe përqindja e popullsisë në to shumë e varfër se sa ajo e shqiptarëve. Mirë po, nuk bëhet fjalë që të përfshiheshin në vendet e para të renditjes së kësaj liste, e cila me të vërtet ishte për të bërë merak. Pra mendohet për 50 vite numri i banorëve të Shqipërisë të jetë tek 1 milion ose më pak. Dhe normalisht kjo më ka ngacmuar gjatë gjithë kohës, dhe unë, me mendimin tim, me opinionin tim, dola në përfundimin se nuk është problemi thjesht tek ekonomia, po janë dy probleme kryesore që mund të çojnë në zhdukjen e një popullsie. Problemi i parë është mos edukimi ashtu si duhet, në të gjitha kuptimet që mbart fjala edukim, duke filluar me besimin në Zotë, e duke mbaruar tek norma më e thjeshtë e edukatës qytetare që duhet ketë njeriu në raport me mjedisin, me ambientin, me rrugën, me plerat e kështu me radhë. Dhe arsyeja e dytë që mund të çojë në shkatrimin dhe asimilimin dhe në zhdukjen e një populli është humbja e institucionit të familjes. Sepse kemi vende të tjera sot, e kundër të asaj që unë përmenda në fillim, që janë shumë mirë përsa i përket gjendjes ekonomike, madje renditen ndër të parat në listën botërore të mirëqenjes, mirë po popullësit e këtyre vendeve kanë shkuar drejt plakjes dhe drejt, le të themi në thojza kështu, shfarosjes. Atëherë nuk është gjithçka ekonomia, sa që është edukimi dhe sa që është pozicioni
dhe rikthimi i pozicionit të familjes. Dhe unë këtu do të ndalem sot, insha Allahun Ta'ala. I madhi Zot, Allahun Kur'an, e zbriti një sure që quhet Ali Imran. Ali Imran do më thënë familja e Imranit. Allahu Xhele Xhelalu të regon në Kur'an se çdo profeti i ka dhënë familje. Allahu Xhele Xhelalu në Kur'an e orienton pejgamberin alayhisalatu selam që të orientoj familjen drejt faljes namazit, pra familje. Allahu Xhele Xhelalu e lavdron Ismailin alayhisalatu selam dhe ndër të tjera thot wa kana ya'muru ahlahu bis-salati. E urdhëronte familjen që të falte namazin rregullisht dhe në kohë. Profeti sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht na ka nxitur neve si musliman për të krijuar familje, familje të suksesshme. Familje të konsoliduar, një familje të institucionalizuar. Një familje me cilën njeriu edhe pse largohet nga jeta e kësaj bote, regjistrat e punëve të tij të mira vazhdojnë të jenë të hapura dhe sevapet i vijnë edhe mbas vdekjes së tij. Inna nahnu naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kull shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ne shkruajmë, thot Zoti gjithësisë, pra me lajket që Zoti ka urdhëruar për këtë punë, shkruajmë punët që bëjnë njerëzit dhe gjurmët që vinë mbas vdekjes tyre. Dhe gjurma më e mirë që mund të lejë njeriu është një familje e mirë edukuar, një familje që e njeh Allahun, e beson botën tjetër, e don profetin sallallahu alajhi wasallam dhe ecën në Islam sa të ketë frymë në trupin e saj. Për këtë arsye konsiderohet themelimi i familjes dhe ngritja e familjes si një nga bekimet më të mëdha që Zoti i jep njeriu në jetën e kësaj bote mbas besimit shëndetit. Gjëja e parë që është mirësi që nuk mund krahasohet me të asgjë është mirësia e besimit, e udhëzimit në besim, në Islam. Mirësia e dytë, e cila nuk mund konkurohet me asgjë tjetër, është mirësia e shëndetit. Gjë që s'mund krahasohet me asgjë tjetër. Çfarëdo që të kesh, nëse s'ke shëndetin, s'ke asgjë. Dhe mirësia e tretë, me të cilën mbahet njeriu, është mirësia dhe bekimi i familjes. Për këtë arsye dhe i madhi Zot, nëpërmjet pejgamberit alayhisalatu wassalam, na ka treguar se suksesi i vërtet i njeriu është suksesi i tij në familjen e tij. Khairukum khairukum li ahlihi, më i miri në mesin tuaj është ai që është më i miri me familjen e tij. Ne ndonjëherë mendojmë se sevapi dhe shpërblimi është mërmi me njerëzit dhe me njerëzit që janë jashtë familjes. Po e vërteta është se mirësia dhe bekimi dhe puna e mirë dhe sevapi dhe sadakaja duhet filloj së pari në familjen tonë. Ti mos mendo se kur jep për të varfrit quhet sadaka dhe kur jep për familjen tënde nuk quhet sadaka. Jo vallahi, është e kundërta. Kur jep për të varfrit quhet sadaka, kur jep për familjen quhet sadaka, edhe ruajtje dhe mbrojtje e familjes. Dhe nuk ka dyshim se shpenzimi yt për familjen tënde është shumë më i madh te Allahu se sa shpenzimi yt për njerëzit e tjerë. Ibda bi nafsika thumma bi man ta'ul. Fillo me veten tënde, tha pejgamberi alayhisalatu wassalam, pastaj me familjen. Thumma al-aqrab fal-aqrab. Pastaj vin njerëzit e tjerë. Për këtë arsye pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam në një hadith, kur dikush i tha pejgamberit Zotit, nëse e kam një dirhem tepër, përgjigja e parë që dha pejgamberi alaihi wasallam ishte
këtë dirhem që ke tepër, shpenzoje për familjen tënde. Nuk tha dirhemin që ke tepër, çoje ke fqinjët, as nuk tha dirhemin që ke tepër, hipja në i fukaraja për në i dvarëfëri. I mbarova gjitha nevojat e mija, pejgamberi Zotit. Dhe me doli një dirhem tepër, tepër, ku ta qoj, tha shpenzoje për familjen tënde. Tha nëse më nuk kam nevoj, atëherë ta më të afërtin dhe më të afërtin. Që do të vjen gjaku farefisi, pastaj del njeriu jashtë gjakut edhe farefisit ti. Nëse familja do tjetë e rregullt, nëse familja do tjetë e mbrojtur, nëse familja do tjetë e ndërtuar mbi bazat shëndosha për Zotin e madh që nuk ka Zot tjetër përveç ti, nuk ka gjë që mund ta plak një popull apo ta çojë atë drejt farosjes. E nëse nuk ruhet institucioni i familjes me kuptimin e plot familjes, ashtu siç e thot Zoti në Kur'an, Ali Imran nën kupton të gjithë brezat në familje. Që do thot një familje e përbër minimalisht me tre breza brenda. Ky është kuptimi plot dhe i vërtet i familjes, i cili ka pjesën vertikale dhe pjesën horizontale. Për këtë arsye pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam në një rast tjetër i orientonte shokët e tij dhe ju thoshte: tazawwaju al-wadud al-walud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Martohuni. Martohuni dhe thirrja për martesë është një thirrje obligative për kohët që jetojmë. Nëse në librat e fikut islam gjykimi për martesën kategorizohet në 5 ndarje. Thot vajib, atëherë kur njeriu rrezikon rënien e imoralitet. Sunet, kur çdo gjë është në rregull, por se duhet martohet. Mekruh, e papëlqyeshme, atëherë kur njeriu e din që nuk është aty ku duhet. Mubah, atëherë kur njeriu i ka mundësit, por nuk mendon se do të hyjë kujt në hakë dhe do të jetë normal. Dhe haram, atëherë kur njeriu e din që po të martohet do të hyjë në hakë dhe do të bëjë padrejtësi bashkëshortës apo e kundërta bashkëshortit. Ndërsa kur lexon në librat e fikut, thuhet gjykimi për martesën është diçka e pëlqyeshme, sunet e tjera e tjera. Mirë, po faktikisht për kohën që jetojmë, nuk mund thuhet se gjykimi për martesën më është sunet. Nuk mund thuhet që gjykimi për martesën është sunet, nuk mund thuhet. Gjykimi për martesën është vajib, obligim. Ja ma'shara shababi, men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. O të rinj dhe të reja, kush ka mundësinë për jush që të martohet, le të martohet, thoshte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pra nëse në atë kohë, ku jeta ishte shumë e thjeshtë, ku jeta ishte shumë më primitive, ku fitnet dhe sprovat nuk ishin as pak prezente, nga asim me çfarë ne jetojmë sot, dhe pejgamberi alajhi wasallam ju thoshte, kush ka mundësi të martohet, martohet. Po në kohën e sotme? Po në këtë fesad, në këtë prishjet moralit, në këtë lakurisi e cila gjendet kudo, e te i skajshme, ne kemi lëviz dhe kemi shëtit në Evropë, gjithë se cili për nesh, ndoshta, ose pjesa më e madhe. Nuk kemi parë këtë që e shofim vendin tonë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, o ju të rinj, kush ka mundësi për jush të martohet, martohet. Edhe unë po a them gjithë të rinjve dhe të rejave, kush e ka mundësin dhe e vonon martesën, vallahi, vetëm se është duke shkel një porosi
të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Çfarë ke? A është shtëpia, a është rroga? Çfarë pret? Çfarë të pengon? Se nëse ne do të flasim për familjen, nëse nuk ka martesë, është njësoj sikur të flasësh për katin e 10 të një pallati pa hedh themelët e pallatit. E pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, martohuni me ato vajza ose me ato gra të cilat janë të dashura dhe lindin shumë fëmijë. Është orientim profetik që më bërë shumë fëmijë. Nëse familja do tjetë rregullt, nëse do të kemi shumë fëmijë, atëherë çfarë çon një popull në shkatrim? Në momentin që një çift martohet dhe bëjnë vetëm një fëmijë, atëherë këto po punojnë në shkatrimin e popullsisë. Nëse një çift martohet dhe bëjnë dy fëmijë, do të thotë se popullësia do të ri aty ku ishte. Nëse një çift martohet dhe bëjnë tre fëmijë, do të thotë kanë kontribuar që popullësia të jetë vitale, të jetë e shumueshme, të rritet. E nëse bëjnë 4, normalisht që është më mirë, e nëse vazhdojnë edhe më shumë, pa dyshim që është më mirë, e kushton, Allahu do t'ja shtojë mirësitë dhe begatitë. Se neve më njëherë na shkon në mend kur flasim për të bërë fëmijë, për pas fëmijë në jetë, për të sjell fëmijë në jetë, na shkon në mend rroga, na shkon më shumë gjëra. Ndërkohë që Zoti i Madh, ai që beson Kur'anin flas, nuk po flas për pjesën tjetër. Ai që beson Kur'anin, Zoti e thot: "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Ne kemi siguruar, thot Zoti. Ne, ai flet me për veten e tij në shumës duke madhuruar veten e tij. Ne ju furnizojmë juve dhe ata. E nisim me fëmijët. Se njeriu kujton se riskun e vet, furnizimin e vet është ai që e siguron. E Zoti i tha ashtu siç menon njeriu. I tha, ne ju furnizojmë fëmijët tuaj dhe juve në një ajet dhe në ajetin tjetër, ne ju furnizojmë juve dhe fëmijët tuaj. Pra edhe vetën tuaj mos kujtoni se si ju jeni furnizuesit e saj. Çfarë kuptimi ka për një tri, apo për një vajzë të re, për një motër besimtar, apo për një vlla besimtar, tri, i cili çdo ditë, kudo që ecën, kudo që shkon, sa herë që hap internetin, apo rrjetet sociale, sa herë që do të futet qoftë edhe për një punë pune, pa tjetër do të shofi diçka gjë që dëmton në të ardhmen raportet e ti me bashkëshorten e ti apo raportet e saj me bashkëshorten e saj. Për këtë arsye, nëse do të flasim për familje, nëse do të flasim për ruajtje të popullsisë, zgjidhja më e mirë është zgjidhja e Kur'anit. Zgjidhja më e mirë është zgjidhja që ka dhënë profeti alayhi salatu wasalam, dhe kjo zgjidhje konsiston në krijimin e familjes. Në zgjerimin e familjes. Pastaj vim tek pika tjetër që është edukimi i familjes. Ja ju helledhina amenu, ku enfusekum wa ehlikum nara. O ju që keni besuar, ruajni vetët tuaja dhe familjet tuaja nga zjarri i xhenemit. Po, që të kesh një familje mbikurriz është përgjegjësi. Mirë po, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, me yuridil khaira yu'ta. Ai njëri që do të arrit diçka të mirë, Allahu do t'ja mundsoj. E nëse qëllimi yt është që të shtosh numrin e muslimanëve, e adhuruesve ndaj Allahu xhele xhelaluhu, pa dyshim që ty Zoti ta shef zemrën e do ta mundsoj që të ecësh ashtu siç duhet. Për këtë arsye dhe ne do të japim disa porositë të thjeshta që e bëjnë familjen me shpresën e Zotit, një familje që kënaqet Zoti prej saj, kënaqen antarët e familjes prej saj, një familje që edhe pse ne nesër apo pas nesër kur ta ketë shkruajtur Zoti, mund të largohemi nga jeta e kësaj bote, kemi lënë
gjurmët tona, të cilat do të vazhdojnë në adhurimin dhe madhurimin e Zotit. Sikur mos të bonin asgjë fëmijët tanë për ne mas vdekjes tonë. Sikur mos të bënin asgjë fëmijët tanë mas vdekjes tonë për ne. Mjafton që ata janë në rrugë të Zotit, në adhurimin e Zotit, të përkushtuar ndaj Zotit, neve do të na vijë sevapi dhe shpërblimi i çdo gjëje që ato bëjnë, edhe në qofë se nuk e bëjnë me njetin që të na vijë neve sevapi dhe shpërblimi. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, anta wa maluka li abik, ti dhe çfarë zotëron ti është e babait tënd. Pa ti dhe çfarë zotëron ti prej punëve, prej sevapëve, prej të mirave, çfarëdo që të bësh, i shkon sevapi kujt? Edhe prindit. La jenë kusu min e gjri i shejë a. Nuk i mangësohet prindit asgjë. Ka thënë për Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e dalu ala lkhajri ke fa ilihi. A i njëri që bëhet se be për ta udhëzuar dikë në një të mirë, do ta marrë shpërblimin njësoj si ai që e bën. Kështu që nëse ne do të punonim mirë me familje tona, dhe sikur mos bënim asgjë tjetër, do të thotë se kemi bërë kontributin më të mirë dhe më të madh që mund të japim për veten tonë në radhë parë. Pastaj shtimi i popullsisë, mos plakja e popullsisë apo mos zhdukja e popullsisë. Ore për veten tonë. Atëherë porositë janë, porosia e parë. Le të jetë familja një ambient që prezantohet nga melajket dhe largohen shejtanët dhe djajt prej asaj familje. Familje tona të tilla të jenë familje që mbulohen, prezantohen, mbushen me melajke, dhe jo familje që mbushen me shejtan e me dreqen e me gjind. Në shumë raste ne jemi shkaktarët, se nëse një shtëpi sa herë hapet dhe mbyllet nga të gjithë anëtarët e familjes, hapet dhe mbyllet me emrin e Allahut, në atë shtëpi nuk kanë punë dreqnit dhe shejtanët. Në atë shtëpi kanë punë vetëm melajket e Zotit. Në një shtëpi që sa herë hahet dhe pihet, përmendet Zoti, dhe mbasi mbarohet e ngrëna dhe e pira falenderohet Allahu, s'kan punë dreqnit dhe shejtanët, kanë punë melajket. Në një shtëpi që thirret ezani 5 herë në ditë, dhe thirret ikameti 5 herë në ditë, dhe antarët e familjes falen bashkë, jo veç e veç, në atë shtëpi kanë punë vetëm me lajket e Zotit dhe s'kanë punë dreqnit dhe shajtanit. Në atë shtëpi që lexohet Kurani familjar, nuk mund të futen kur dreqnit dhe shajtanit. Në atë shtëpi kanë punë vetëm me lajket. Në atë shtëpi ku gjithë se cili respektohet dhe jepet vendi që i ka fali i madhi Zot, aty prezentojnë vetëm me lajket e Zotit dhe nuk mund t'jenë kur prezent shejtant edhe djajt. Në atë shtëpi ku nuk shpërdorohet, kanë vend me lajket dhe nuk kanë vend shejtant edhe dreqnit. Innel mubedhirin kanu ikhwan e shejatin, wa kanë shejtanu li rabbi i kefura. Shpërdorusit janë vëlezrit dhe motrat e djajve dhe shejtanve, dhe djajt dhe shejtanët janë mohues të Zotit të gjithësis. Në atë shtëpi ku përmendet Zotin çdo detaj, madje edhe kur futet njeriu në banjo dhe del prej saj, ka vetëm mbrojtje nga rreziqet e shejtanëve dhe djajve, dhe vetëm se mirësi dhe begatime prej të madhit Zot Allahu xhelel xhelaluhu. Në atë shtëpi ku familjarët ulen së bashku të gjithë në momente të caktuara, për çfarë? Për të lexuar Kur'an të gjithë bashkë, për të përmendur Allahun të gjithë bashkë, për të lexuar diçka rreth fesë dhe besimit apo diçka tjetër. Të gjithë bashkë. Në atë shtëpi ku han të gjithë bashkë.
dhe jo të ndarë veç e veç. Në 12 orë që ka dita, 12 orë të rjeza rinështruar. Kjo nuk është normale. Nëse doni mirësin dhe bekimin e Zotit, hanin kod gjithë bashku dhe qonit gjithë bashku. Vetëm se mshirë dhe bekim, ose për ndryshe, ndodhë ajo tjetra. Në momentin që familjarët mlidhen, jo për të adhuru Zotin, ose mlidhen për të parë diçka që është haram nga koka deri ke këmbët, ose e ndaluar, ose për të qeshur, dhe kjo ju merë kohën e tyne, pavarësisht se çfarë haram e shtuhen aty, pavarësisht se çfarë edukimi indirekt dhe çfarë infeksioni të poshtër do të marrin fëmijët tonë në prezencën tonë nga skema nga më të çuditshme dhe të habitshmet, nga filma dhe nga telenovela nga më të rrezikshmet për sa i përket shpërbërjes dhe shkatrimit të familjes. E tjesht i sigur se mas vdekjes nuk e për të marë mos e vape dhe shpërblime. Po mas vdekjes vallaj do të kesh mallkime dhe hidhrime nga melajket, nga toka që të mban në barkun e saj dhe nga brezat që do të vinë e do të thonë të humbë të vorri se u bone sebeb që të humbim e të shkatrohemi. A do t'jesh i t'il? A dherë kape situatën sa i e këtu në këtë botë dhe bëje shpinë tënde vend me lajkesh, bëje shpinë tënde vend ku nuk afrohen dot djajt dhe shejtan të mbrojtur. Edhe nëse ndo njëri për tyre tenton të afrohet, ta kapi rezatimi dhe t'i bjerit fikt që shlargë. Momentin që afrohet në dritarën e shtëpisë tënde, të kthehet mbrapsht me epilepsi. Momentin që afrohet tek dera e shtëpisë tënde, të kthehet mbrapsht me epilepsi. Nga fuqia e madhe e rrezatimit, të adhurimit dhe përkushtimit ndaj Zotit Xhelel Xhelalu. Ose përndryshe, ai studimi thoshte 80 vjet, po mund duket shumë. Qofse do të ecim me këto hapa galopante të shkatrimit familjes në themel dhe të futjes së lloj-lloj papastërtie në shkatrim të familjes, 80 vjet si shtos e studime apo 50 vjet vallahi më mduken shumë, po ke për ta parë se mas 30 vjetësh do të jemi gjysë për gjysë apo edhe më pak se gjysë për gjysë. Familja, edukimi dhe kthimi i familjes dhe i shtëpisë në një ambient me lajkesh dhe adhurimi dhe jo në një ambient shkatrimi, degenerimi. Lutë Zotin e Madh për vete, për familjen time, për ju dhe për familjet tuaja, që Allahu Xhelel Xhelaluhu të na ruaj neve dhe familje tona nga ndjekja e hapave të shejtanit. Allahu na ruajt neve dhe familje tona nga pakujdesia dhe shkujdesja. Allahu na ruajt neve dhe familje tona nga hutia. Allahu na udhëzoft neve dhe familje tona në adhurimin e Zotit, në dashurinë e Zotit, në dashurinë për pejgamberin alayhi salatu selam, në kujtimin e vazhdueshëm të vdekjes dhe të botës tjetër. Allahu na bof prej atyne, neve dhe familjet tona, prej atyne që janë të rregullt dhe të kujdesshëm me namazin, me Kur'anin dhe me porositë e vyera që ka lënë pejgamberi alayhis salam, në mënyrë që të jetë familja mini xhenet i kësaj bote e jo të kthehet në një mini therr, mini xhehenem i kësaj bote.
vëllezër besimtar dhe motra besimtare, ruajtja, ngritja e familjes, ruajtja e familjes mbi bazat shëndosha, kujdesi për familjen, në edukimin e tyre, orientimi i tyre dhe udhëzimi i tyre tek e drejta dhe e vërteta që ka vetëm një emër, Islam. Dhe puna e palodhur dhe e paepur ndaj familjes është një prej xhihadeve dhe luftave më të shenjta që muslimani bën në jetën e kësaj bote ndaj sfidave që na mbërthen me to jeta e kësaj bote. Lufta jonë e vërtet është të edukojmë familjet në besim. Ajo është sfida jonë, se dikush fjalën luftë mund ta keq citoj apo interpretoj. Sfida jonë e vërtet është sfida e familjes. Sfida jonë e vërtet është sfida e familjes. Edukimi, sjellja në jetë, edukimi, mbajtja në fe dhe në besim, ruajtja e traditës së mirë. Ne duhet bëjmë sebepet, ne duhet bëjmë shkaqet, pastaj çdo gjë është në dorën e të madhit Zot. Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, një familje e mirë është ajo familje ku gjithë secili prej anëtarëve të familjes mban rolin dhe vendin që i ka falë i madhi Zot. Vendin e babës dhe të nonës në familje nuk e zën askush tjetër. Kushdo qoftë, kushdo ardhë në familje dhe kushdo u largoft nga familja, vendin e babës dhe të nonës nuk e zën askush. E nuk mund të ketë hajër, mirësi dhe bekim në një familje, në qovë se dikush mohon pozicionin e babës dhe të nonës në familje. Dhe baba dhe nona këtu nën kupton gjyshin, gjyshen nëse janë gjallë, apo stërgjyshin dhe stërgjyshen nëse janë gjallë. Jo thjesht babën edhe nonën direkt, sepse kjo dihet më, po edhe gjyshi dhe gjyshja futet tek babai dhe nëna. Roli dhe pozicioni që ka burri, shtylla e shtëpisë. Pastaj vin pjesë të tjera të familjes. Ky është rendi që Zoti i ka dhënë familjes. E ne tek ky rend duhet shkojmë. Te krijimi një familje të rregullt, si familja e Ademit alayhiselam me Havan, mashkull femër. E më pas shtimi i familjes, e më pas kujdesi ndaj tyre në të gjitha kuptimet e fjalës kujdes, e mbi të gjitha edukimi i tyre ashtu siç duhet. Ne mund të jemi një qelizë mirë në rregullimin e këtij trupi të madh të kësaj shoqërie, por mund bëhemi një qelizë e keqe, e dëmshme dhe kanceroze në trupin e kësaj shoqërie të madhe. Unë besoj dhe shpresoj se familjet besimtare nuk janë vetëm se familje pozitive të mira që sjellin energji pozitive, rigjenerojnë mirësi dhe bekim dhe energji të mira, dhe nuk mund të jetë roli një familje besimtare vetëm se një rol pozitiv, mirë po obligohemi ne që të kuptojmë edhe një herë ashtu siç duhet mesazhin dhe rëndësin që i ka dhënë Zoti, mesazhin dhe rëndësin që i ka dhënë pejgamberi alayhi salatu selam familjes. E nëse ne këtë e kuptojmë mirë, do t'i përkushtohemi më të vërtet ashtu siç duhet familjes, e atëherë ne kemi bërë kontributin më të mirë për rregullimin e jetës në tokë, për rregullimin e shoqërisë tonë, për rregullimin e vendit tonë, për mbajtjen, mosplakjen, moszhdukjen e popullsisë tonë, e cila në këto studime të fundit paraqitej në shifra të frikshme dhe renditej e para në listën botërore.
Allahu na ruajt neve dhe Allahu ruajt popullin ton nga çdo e keqe, nga shkatrimi dhe asimilimi. Amin.